Maska me sodë buke që zhduk njollat dhe rrudhat në fytyrë, ja receta. Soda e bukës ndihmon për të pasur një fytyrë të pastër. Përveç kësaj, cilësitë e saj ndihmojnë për problemet me aknet, pikat e zeza dhe njollat, duke hequr edhe qelizat e vdekura dhe papastërtitë e marra nga ambienti. Sigurisht, maska me sodë buke mund të përdoret edhe për të zhdukur rrudhat të cilat tashmë kanë dalë në fytyrën tonë, qoftë nga mosha apo dhe në mënyrë të parakohshme. Për ta bërë gati për përdorim, duhet që ta përzieni sodën e bukës me ujë derisa shtresa të trashet. Pastaj me të filloni dhe të masazhoni fytyrën. Por, para se ta vendosni këtë maskë në fytyrën tuaj, ne ju sugjerojmë që të siguroheni se asnjë prej përbërësve nuk ju shkakton alergji.